PS të fëmijëve 48 vjeçari Armando Gjini gjendet e djegur makina autorëve dhe arma e krimit. Britet dhe hidhet në kanal 23 vjeçari në Fier, policia gjeti trupin e pajet të Florian Selimit pranë makinës së tij, nuk dihen autorët e motive të krimit. Presidenti Meta përsërit apelin për mbajtjen e zgjedhjeve lokale në 13 tetor është detyrim ligjor dhe kusht për çeljen e negociatave me BE-n. Qeveria premton se betejë ndaj informalitetit nuk do bëj dallim mes biznesit të vogël e të madh në dëshkim abuzuesve me cilësi në tregun e karburanteve. Vera shton fluksin e pacientëve në pavionin infektiv, çdo ditë paraqiten 30 raste, dominojnë virozat si pasojë temperaturave dhe helmimet nga ushqimi. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku për këtë edicion informativ të drekës këtu në Vision Plus. Një 48 vjeçar mbeti viktimë një atentati mafioz në qendër të Rrëshenit. Armando Gjini, i njohur edhe me emrin Tonin Gjini, u qëllua për vdekje në makinë në sy të dy fëmijëve të mitur. Vrasësit hapën zjarr nga një mjet me xhama të zinj dhe më pas u larguan. Gjini, i cili ka qenë edhe më parë shënjestër e atentateve, është person me precedent penal. Rrëshenji u trondit këtë të hënë nga një atentat mafioz. 48 vjeçari Armando Gjini u ekzekutua në qendër të qytetit fare pak metra larg hyrjes së katedrales. Gjini u qëllua me armë zjarri brenda automjetit të tij në sy të dy fëmijëve të mitur. Ekzekutorët shfrytëzuan momentin kur bashkëshortja e 48 vjeçarit zbriti nga automjeti dhe hyri në dyqan. Vrasësit u afruan me një furistrad me xhama të zinj, nga ku hapën zjarr duke lënë të vdekur në vend Armando Gjinin. Fëmijët e mitur fatmirësisht nuk pësuan lëndime nga plumbat. Pas këtij momenti, atentatorët mundën të largojnë me shpejtësi duke i shpëtuar policisë. Uniformat blu ngritën menjëherë poshtë bloqe në pikat kyçe të Rrëshenit, por pa rezultat. Pakor pas krimit të rënd, policia gjeti një automjet të djegur në kod Rrëshen dhe një armë kalashnikov që dyshohet se u përdor për eliminimin e Gjinit. Megjithse ende nuk dihen motivet, burimet theksojnë se policia ka dyshime se ekzekutimi lidhet me një seri vrasjesh të ndodhura vitet e fundit në Rrëshen. Disa muaj më parë, 48 vjeçarit i u vendos një sasi eksplozive në sediljen e automjetit. Edhe në atë kohë, ai ishte duke udhëtuar me djalin të cilin po e çonte në shkollë kur konstatoi lëndën shpërthyese. Forcat speciale dhe njësit anti-eksploziv që u nisën nga Tirana arritën të çaktivizonin në atë kohë Tritolin. 48 vjeçari është emër i njohur për policinë, pasi ka disa precedente të mëparshëm penal, kryesisht në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike. Viktima, i njohur edhe me emrin Tonin Gjini, ka qenë pjesë e grupit kriminal të Met Kananit. Por cila është lidhja e Armando Gjinit me Met Kananin, i njohur si baroni i drogës? 48 vjeçari ishte arrestuar si pjesë e rrjetit të organizuar ndërkombëtar që merrej me trafikimin e hashashit dhe heroinës. Viktima e atentatit në Rrëshen ishte përfshirë në rrjetin e trafikut ndërkombëtar të drogës. Armando Gjini ishte pjesë e grupit të Met Kananit, i cili u godit nga autoritetet turke gjatë një operacioni të gjerë. Trafikantët e shkëmbenin kanabesin që mbërrinte nga Shqipëria në Turqi me heroin. Droga më pas shpërndaje edhe në vende të tjera. 48 vjeçari Armando Gjini kishte rol të rëndësishëm në atë që njihej si ushtria e baronit të drogës Met Kanani. Ky i fundit u arrestua më 12 maj të vitit 2018 dhe prangosja e tij bëri bujë në media turke pasi kishte arritur të trafikonte ngarkesa të mëdha hashashi dhe heroina. Ndërkohë në Shqipëri, operacioni policor Precizioni arrestoi Armando Gjinin së bashku me 37 persona të tjerë, ndërsa u sekuestruan 8 tonë hashash. Por 4 ditë pas arrestimit, Gjini u lirua nga burgu. Arrestimet erdhën pas një operacioni masiv të policisë dhe prokurorisë së krimeve të rënda në bashkëpunim me agjencitë huaja dhe DEA-n amerikane, duke shkatruar një rrjet të madh të trafikut të lëndëve narkotike drejt Turqisë dhe më pas me destinacion vendet e BE-s. Operacioni u shtri në Tiranë, Elbasan, Shkodër, Korçë dhe Lezhë, ndërsa në Turqi kishin rënë në pranga më herët 4 pjesëtarë të tjerë, përfshirë dhe kokën e bandës Met Kananin. Numri pjesëtarëve të bandës arrestuar në total shkon në 39.
Një 23 vjeçar është vrarë me thikë në fshatin Sulej të Fierit. Policia ka gjetur në një kanal trupin e Florian Selimit, pak metra larg makinës së tij, e cila ishte me njërën gomë të hequr. Dyshohet se iriu ka ndaluar në rrugë për shkak të një defekti dhe mund të jetë konfliktuar me autorët. Një iri është vrarë me thikë dhe më pas është hedhur në kanal në Fier. Mëngjesin e kësaj të hënë, është gjetur trupi i pajeti një 23 vjeçari në kanalin e fshatit Sulej. Viktima është Florian Selimi, i cili rezulton se ka humbur jetën pas goditjeve disa herë me thikë në pjesën e fytit. Ngjarja e rëndë është regjistruar në vendin e quajtur Kthesa e Hamilit. Sipas uniformave blu nga ekspertiza e bërë në vendin e ngjarjes, dyshohet se viktima ka ndaluar në Sulej të Fierit për të rregulluar makinën e cila pësoi defekt. Mjeti i tij, tip Renault, u gjet me kofano të hapur dhe me një gomë të hequr. Mendohet se 23 vjeçari është vrarë gjatë natës nga persona ende të pa identifikuar dhe më pas është hedhur në kanal. Viktima është me urgjinë nga Tropoja dhe ishte e vendosur në Sulej të Fierit bashkë me familjen prej pak vitesh. Në vitin 2015, Selimi ka qenë i dyshuar për vjedhjen e një makine, të cilën më pas e kishte djegur në lagjen 15 tetori. Nuk dihet ende nëse vrasja e tij lidhet me arrestimin nga policia 4 vite më parë për akuzën e vjedhjes. Edhe pse majoranca i ka injoruar thirrjet, presidentit Ilir Meta vjen të përsërisë se zgjedhjet e lira janë kusht për çeljen e negociatave. Kreu i shtetit u kujton palëve se 13 tetori është detyrim ligjor për çdo institucion dhe rruga e vetme për t'i dhënë fund krizës politike. Ilir Meta ka nisur ditën me një postim në Facebook, kur i sjell deklaratën e tij bërë më 28 qershor 2018, një ditë pasi ishën bërë të njohura konkluzionet e këshillit për çështjet e përgjithshme mbi negociatat e ndarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. E duke përdorur këtë deklaratë, Meta kujton se jo vetëm që u shpërdorua një vit pa bashkëpunim, përqendrim e përgjegjësi, por gjithçka u përkeqësua vetëm në interes të luftës për pushtet. Ende kemi mundësi të shfrytëzojmë këto ditë për të realizuar zgjedhjen në 13 tetor 2019 si një detyrim jo vetëm ligjor, por edhe si domosdoshmëri për të mos i mbajtur zero shanset që Shqipëria t'i çel negociatat për antarësim me BE-n në 18 tetor 2019. Presidenti Ilir Meta i dërgon një mesazh sërish klasës politike në vend. Askush të mos lodhet të gjej justifikime dhe alibi nëse nuk reflekton. Çdo gjë mund të lobohet në BE, por jo ignorimi i kriterëve të Kopenhagenit. Zgjedhjet e lira e të ndershme janë pjesë e tyre dhe të paevitueshme. E në fund, kreu i shtetit nënvizon se duhet shfrytzuar gatishmëria e drejtuesve të OSBE-s për të ndihmuar në tejkalimin e kësaj krize, duke e pranuar këtë gatishmëri tani, me qëllim që jo vetëm të realizohen zgjedhjet vendore të 13 tetorit 2019, por edhe të arrihet marrëveshja për reformën zgjedhore sa më parë, në mënyrë që vendi ynë të ketë mundësi të çelë negociatat më 18 tetor të vitit 2019. Ilir Meta duket se ka vendosur një rekord këtë verë duke i rrëzuar 9 ligje shumicës qeverisëse brenda një muaj. Mes tyre janë ligje të rëndësishme si koncensionet e shumë debatuara të rrugëve Milot Baldren dhe Aurikum Dukat. E sigurt është që dekretet do rrëzohen nga kuvendi, por sjellja e Metës dëshmon se lufta e tij me qeverinë do të vijojë ashpër edhe në shtator. Kjo ka qenë vera më e nxehtë në marrëdhëniet mes kryeministit Edi Rama e presidentit të Republikës Ilir Meta. E kjo duket jo vetëm tek përplasja e ashpër për vlefshmërinë e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit për balldatës së dekretuar nga Ilir Meta në 13 tetor. Në arkun kohor të 30 ditëve Ilir Meta ka refuzuar të firmosë 9 ligjet miratuara nga parlamenti, duke i kthyer ato për rishqyrtim. Një numër ky pothuaj i barabartë me ligjet që kreu i shtetit ka kthyer për rishqyrtim për 2 vite me radhë, nga momenti që ka marrë detyrën në vitin 2017 deri në fillimin e muajit korik të këtij viti. Refuzimi i Ilir Metës për të miratuar ligjet nuk ka kaluar pa debat politike. Vetë institucioni i presidencës sqaroi se kreu i shtetit ka miratuar 158 ligje e ka kthyer vetëm 19 nga momenti që Ilir Meta ka marrë detyrën, duke theksuar se të gjitha dekretet mbështeten mbi kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Pjesë e paketës prej 9 ligjesh që kreu i shtetit ja ka kthyer pas parlamentit janë dy koncensionet e shumë debatuara, për rrugën Milot Baldren e Aurikum Dukat, të cilat opozita i ka denoncuar si kontrata korruptive. Gjithashtu, presidenti ka refuzuar të miratoj edhe ndryshimet në ligjin për koncesionet, që vendos 1 tetorin si datën kur nuk do të pranohen më propozimet e pakërkuara.
por pavarësisht refuzimit masiv të ligjeve, Ilermeta ka dekretuar pavones ndryshime në dy prej ligjeve bazë të reformës në drejtësi, të cilat u miratuan në seancën e fundit plenare. Por firma e presidentit të Republikës Ilermeta nuk ndryshon pothuaj asgjë në vullnetin e mazhorancës socialiste. Në 2 shtator nis sesioni i ri parlamentar, e Partia Socialiste ka shumë më tepër se votat e nevojshme për t'i miratuar për herë të dytë këto ligje, e pas kësaj, asgjë nuk e pengon hyrjen e tyre në fuqi. Valdrim Pietri është shndërruar tashmë në objektivin kryesor të sulmeve të opozitës ndaj Edi Ramës. Emri i kryetarit të ri të Bashkisë së Shkodrës përmendet vazhdimisht në sulme drejtuar kryeministrit, i cili sipas Lulzim Bashës është kërcënim dhe rrezik për jetën e sigurinë e çdo familje shqiptare. Basha shkruan në Facebook se Valdrim Pietri duhet të merret urgjentisht i pandehur sepse ka shkelur ligjin e dekriminalizimit duke fshehur të dhënat mbi të kaluarën e tij si trafikant droge. Edi Rama i ka dhënë urdhër prokurorisë së korruptuar që ta mbrojë nga ligji i dekriminalizimit, por sa kohë Edi Rama është në zyrën e kryeministrit, nuk do ketë as drejtësi dhe as demokraci. Banditët, kriminalët dhe hajdutët do të sundojnë Shqipërinë, shkruan kreu i opozitës, i cili u kujton qytetarëve se për të larguar krimin duhet të largohet kryeministri. Ministria e Infrastrukturës paralajmëroi sot se lufta ndaj informalitetit do jetë frontale e do godas çdo biznes abuzues, qoftë i madh apo i vogël. Belinda Balluku sqaroi se në funksion të kësaj betaje në sektorin e hidrokarbureve do të ngrihet laboratori i ri. Në si do kalojnë të gjithë subjektet, por vëmendja kryesore do të jetë te importuesit e karburanteve. Kjo luft kundër informalitetit cilësor do të intensifikohet. Me këtë fjali, Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë, Belinda Balluku, paralajmëroi të gjithë subjektet të cilat deri më tani kanë abuzuar me cilësinë e karburanteve. Kriteri është që nuk do bëj dallim, diferencë, apo falje, apo trajtim ndryshe, për asnjë nga emrat apo subjektet. Ministrja Balluku nuk identifikoi subjektet se ku gjendet më së shumti informaliteti. Informalitetin e kemi dhe tek subjektet e mëdhaja përpunuese dhe tregtuese dhe tek pikat finale të tregtimit. Në kuadër të masave të reja për ristrukturimin e të gjithë inspektorateve që merren me kontrollin e cilësisë së hidrokarbureve, Balluku paralajmëroi dhe një tjetër lëvizje. Brënda muajt tetor të vitit 2019, ne do ngrem laboratorin e ri të ishtit në Porto Romano për të qenë sa më afër subjekteve gjatë analizave dhe kontrollit të hidrokarbureve. Por çfarë do të thotë më konkretisht ky laborator? Me ngritjen e laboratorit që ne do bëjmë në Porto Romano, do të thotë që ne do të kontrollojmë në real time rreth 85% të tregut hidrokarbur në Republikën e Shqipërisë. Do të kemi nën mbikëqyrje dhe monitorim gjithë importin, si dhe që është shumë e rëndësishme në gepet që subjektet të ndryshme mund të kenë përdorur edhe në eksportin e atyre lëndve që dalin nga rafinerit tona dhe marrin degrad eksporti për tregjet e jashtme ose për të përpunuar në rafineri të tjera. Muajt e verës shoqërohen me rritjen e fluksit të pacientëve që kërkojnë ndihmë në pavionin e infektivit. Sipas mjekëve, dominojnë virozat e shkaktuara si pasojë temperaturave të larta dhe helmimet nga ushqimet. Rritja e temperaturave ka shtuar dhe fluksin e vizitave në pavionin e infektivit. Çdo ditë mbi 30 persona paraqiten në urgjencë. Pacientët, si ato të moshave pediatrike edhe ato të moshave të rritura, kërkojnë ndihmë të specializuar për virozat e stinës. Megjithatë, mjekët thonë se më të shpeshta janë helmimet nga ushqimet. Kemi infeksione të tubit tretës, të cilat manifestohen me të përzierë, të vjedha dhe me diare. Shtimi infeksione për shkak të konsumimit ushqimeve jo mirë të përgatitura, jo mirë të ruajtura dhe jo mirë të shërbyera. Risku i çrregullimit gastrointestinal për shkak të sepeteve, dakive që bëhen në këtë rast, të asma e fejesave në grupe të mëdha, në logjikën e higjienës ushqimore, mbas 3 orëve ato quhen të kontaminuara. Ekspozimet e temperaturave të luhatshme nga njëri ambient në tjetrin prej kondicionerit është një arsye tjetër e fluksit në spitale. Është vetëm kondicioneri në këtë rast, por njerëzit kanë një manin që hecin me makinë me xhamat hapura, dhe zakonisht shohim jo pak bronkopneumonira, sidomos të krahut të majt, krahut shoferit, ose të krahut djath për krahun e pasagerit. Këtë verë, një rritje të numrit të pacientëve në pavionin infektivit kanë pasur dhe rastet e paraqitura me gripin e syrit, si edhe ato të infeksioneve të lëkurës. Infeksionet e lëkurës për shkak të higjienës jo të mirë dhe të individit, higjienës jo të mirë të rërës kushtrinë,
higjienës jo të mirë të ujit ku lahen. Përgjithsisht ne jemi neglizhencë shqiptar dhe presim një ditë, dy ose orë të tëra para se të adresohemi tek mjeku. Është më e mirë të adresohesh I para alarmuar tek mjeku sesa të vish I rënduar. Për shkak të fluksit të lartë të pacientëve që drejtohen vetëm qendrës spitalore universitare, mjekët bëjnë thirrje që të sëmurët të marrin shërbimin e parë pranë qendrave shëndetësore, pasi në këtë mënyrë shmangin transmetimin e viruseve tek njëri tjetri. Përgjatë gjithë bregdetit vijon operacioni I policisë së shtetit për lirimin e plazheve publike të zaptuara nga bizneset. Në Durrës uniformat blu në bashkëpunim me task forcën e turizmit në zonën e njohur si sektori Rinia, u liruan 6000 metra katror plazhi zaptuar, si dhe u sekuestruan 1000 shezlone dhe çadra. Specialistët e hetimit kundër krimit ekonomik proceduan penalisht dy pronar subjektesh për mospagim të taksave e tatimeve, si dhe fshehje të ardhurave. E hëna ka rikthyer radhët e gjata në doganën e Kapshticës. Emigrantëve u është dashur të presin disa orë për të kaluar kufirin, pasi autoritetet greke kanë reduktuar sportelet. Në radhë të gjatë e pritje, gjeti hëna emigrantët shqiptarë, cilët po I drejtoheshin Greqisë pas përfundimit të pushimeve. Ndonëse nuk është fluks hyrje daljesh, arsye e pritjes për më shumë se 2 orësh, si pas tyre është puna meritme të nga dalta në sportele. Punojnë shumë avash, se qarë kanë nuk e dinë. Sa ko kje që prejtë? Një orë. E qa nuk shkonë? Se dhe. Rave mave. Pse dhjenë kjo rave? Rave nuk e dhjenë. Sa e dinë. Sa ko kje në që prejtë? Po për një orë e gjysën. Pritja ishte edhe më e vështirë për fëmijët, të cilët pritën disa orë brenda automjeteve. Ashtu si dhe në rastet e mëparshme, autoritetet greke nuk pranuan të japin shpjegime për reduktimin e sporteleve. Asnjë sqarim s'ka këtu. Këtu prit radhën thonë. A është lehtë presësh me fëmijë? Është shumë e vështirë për fëmijët. Temperatura të bëjnë të vështirë për çfarë? Temperatura dhe koha që vjen të izolon makinë. Muaji gusht synon fluksin më të lartë të hyrjedaljeve të emigrantëve në doganat me Greqinë. Rruga e kombit këtë të hënë është mbi ngarkuar nga automjetet që vijnë nga Kosova. Prej orëve të para të mëngjesit kanë hyrë në Shqipëri mbi 22.000 udhëtar e mbi 4.000 makina. Për të përballuar fluksin e atyre që vijnë nga Kosova për të pushuar në vendin tonë, policia kufitare ka shtuar sportelet. Ndërkohë edhe policia rrugore ka shtuar prezencën në rrugën e kombit për të parandaluar aksidentet. Kjo për shkak se tek ura e kuksit po kryhen punime. Policia u bën thirrje të gjithë drejtuesve të mjeteve që të respektojnë rregullat e qarkullimit, pasi rrezikojnë jetën e tyre dhe të përdoruesve të tjerë të rrugës. ...270 nxënës të shkollës 9-vjeçare në fshatin Drozh do të zhvillojnë mësimin në klasa të reja. Bashkia e Tiranës ka nisur rikonstruksionin e ambienteve ku investimi parashikon edhe rritjen e kapacitetit. Shkolla 9-vjeçare e fshatit në Droq këtë fillim shtator do të presë nxënësit me kushte komode. Kryebashkiaku Erjon Veliaj, gjatë inspektimit të punimeve u shpreh se fal investimit, shkollës do të shtohen disa klasa. Po shtohet me 1/3 e hapësirës, vetë që asnjë fëmijë, asnjë djalë ose vajzë në Droqit mos detyrohet të shkojë në Tiranë apo të shkojë në shkolla të tjera, jo vetëm shtohet shkolla, por punohet me të njëjtën cilësi. Në Droq ashtu siç punohet në zemër Tiranës. Veliaj u shpreh se kjo shkollë do të shërbejë edhe si një qendër komunitare për fëmijët e zonës. Janë vëllezërit dhe motrat e tyre më të rritur apo familjarët e tyre që do ta shijojnë mbas ditës. Është mënyra më e mirë për ta trajtuar shkollën si një hapësirë komunitare. Kryebashkiaku bëri thirrje prindërve që fëmijët I regjistrojnë në shkollat më të afërta, pasi garantojnë të njëjtën infrastrukturë dhe cilësi mësimdhënie me qytetin. Të nderuar zonja dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të drekës këtu në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar. Miropafshim.